shpërndajeni, abonohuni dhe bashkohemi në aventurën tonë të re në YouTube. Mungesa e edukimit tatimor në Shqipëri, që ndikon në të ardhmen tonë. Në Shqipëri, mungesa e edukimit tatimor është një problem që ka ndikime të thella në shoqëri. Qytetarët e thjeshtë shqiptar për ditë ballafaqohen me sfidat e një sistemi tatimor të pamjaftueshëm dhe mungesës së transparencës. Kjo situatë jo vetëm që nuk i ndihmon ata, por i dëmton në mënyrë të konsiderueshme. Në shumë raste, qytetarët nuk janë të edukuar mjaftueshëm për të kuptuar se mospagimi i taksave, rrogave të plota dhe blerjet pa fatura tatimore nuk janë veprime që i ndihmojnë ata në jetëgjatësinë. Përkundrazi, kjo sjellje i dëmton ata në mënyrë të padiskutueshme. Mungesa e pagesës së taksave dhe rrogave të plota jo vetëm që ul buxhetin publik dhe kapacitetin e shtetit për të ofruar shërbime publike cilësore, por gjithashtu shkakton pasoja të rënda për qytetarët. Në fakt, kjo sjellje i dëmton ata. Kur nuk paguhen taksat, investimet në infrastrukturë, arsim dhe shëndetësi bëhen të pamundura dhe shoqëria në tërësi vuan. Mungesa e kujdesit ndaj edukimit tatimor përkeqëson këtë situatë, pasi qytetarët bëhen të pavendosur ndaj rëndësisë së kontributit të tyre në shoqëri. Në Shqipëri, duket se ka një ndarje të thellë midis qytetarëve dhe qeverisë. Bashkëveprimi dhe besimi ndërmjet tyre është i dobët, dhe kjo për shkak të mungesës së transparencës dhe përgjegjësisë. Ndërkohë që qytetarët ndjehen se janë të rrahur me barrën e taksave dhe kërkesave të tjera tatimore, ata ndjehen të frustruar dhe të larguar nga qeveria. Për të përmirësuar këtë situatë, është e nevojshme të ndërmerren disa hapa të rëndësishëm. 1. Edukimi tatimor. Qeveria duhet të investojë në programe të edukimit tatimor për të nxitur ndërgjegjësimin e qytetarëve mbi rëndësinë e pagimit të taksave dhe kontributit të tyre në shoqëri. 2. Transparenca dhe përgjegjësia. Qeveria duhet të jetë transparente në përdorimin e parave publike dhe të sigurojë që të gjithë të kenë akses të lehtë në informacionin tatimor. 3. Përkrahja e biznesit dhe zhvillimi ekonomik. Përmes politikave që përkrahin biznesin dhe zhvillimin ekonomik, qeveria mund të ndihmojë në rritjen e të ardhurave të qytetarëve dhe në rritjen e pagesave tatimore të vullnetshme. 4. Bashkëpunimi dhe dialogu. Qeveria dhe shoqëria civile duhet të ndërtojnë një marrëdhënie të ndërgjegjësuar të dialogut për të zgjidhur këto çështje dhe për të ndihmuar në ndërtimin e një shoqërie më të drejtë dhe më të barabartë për të gjithë. Në fund të ditës, mungesa e edukimit tatimor është një sfidë që ka ndikime të mëdha në të ardhmen tonë. Për të ndryshuar këtë situatë, duhet të punojmë së bashku për të ndërtuar një shoqëri më të përgjegjshme, të ndërgjegjësuar dhe të ndarë ndaj sfidave të shoqërisë sonë. Shpërndajeni, abonohuni dhe bashkohemi në aventurën tonë të re në YouTube.